Përshëndetje nga kuzhina Niri, sot kam menduar të mendoj me ju edhe një recetë natyrale, një recetë tepër shëruese edhe shumë e shëndetshme për secilin prej nesh, motra dhe vllazën të dashur. Krejt çka na nevojitem pra për këtë recetë janë: gjys luge të çajit me spec djegës, pra. Spec djegës, për ndryshe biberi kuq i bluar. Gjeni, si në Kosovë, ashtu edhe në Gjermani ka me ble. Lëng të limonit, unë kam këto jo krejt gjysën e limonit, si që përshëfni. Pak mjalt. Gjysën e kësaj lugës mesme, jo edhe shumë. Edhe një lugë të gjellës me vaj ulliri, që është ekstra virgjin që është. Për çka shërben kjo recetë natyrale dhe si duhet ta konsumoni? Kjo recetë natyrale është për krejt, për gjitha, edhe nuk ka më e shëndetshme, se cili prej nesh me konsumu. Për juve, vllazën dhe motra që keni probleme me veshket, a keni cista në veshken, për gjithësi që jeni smut prej veshkeve, për juve që keni problemet me mushkrit, kollit mushkrive, për juve që keni probleme me arterjet, me zemrën, për çakullimin e gjakut, është shumë e mirë për shkrirjen e dhjamit, si tek femrat, ashtu dhe tek moshkujt, që mbledhët po në pjesën e barkut, mas shumë ti. Tepër është e shëndetshme edhe është e mirë për rregullimin e kur të ecim. A keni po tash të shumë na ka um ka ra vet kur shkojnë në Kosovë, për shembull, e shohin njërit më shumë familjar tuanin edhe thot, valla më neri prej se ka qenë korona, edhe ka nis harresa me më bon, por edhe ka po eci, po morën met, po më shkon her kryt anena, her knena edhe po do murzu. Ajo është edhe prej sklerozës kur të kapo. Për juve që keni problem me sklerozën, për gjitha problemet së mundjet, provoni edhe bindeni vetë, pra keni me pa vetë që shko mjë ndimu. E marrim tashti, gjys luge bismilate qajt me biber djegës, spes kuqe pra, të Kosovës bile kam, e qipni në një pjatë. E marrim lëngun e limonit edhe e ndrydhim. Bindeni vetë edhe keni me pa që shka mjë ndimu, edhe keni me pa vetën pra që shkeni mu ndryshu brenda pak kohë. Marrim mjalt edhe ju që keni diabetin bënda përdani, edhe pësa është mjolta, ma mirë është mjolta shëndetshme, se sa është mjolta originale, pra, 100%, se sa e përdua sheqira. E morëm tash një lugë të gjelës me vaj ulliri. Në nuk e motave, shpjë të regaj juve, pra, një lugë të gjelës me vaj ulliri. Përdorimin edhe konsumimin, pra, e këtyre përberze e bëni kështu. Gjdo dit pandal hiq, gjdo dit pandal hiq, kjo është për së cilin prej nesh, me të vërtet për gjithë neve vlen të aprovojna. Sa more medikamente, i një gjallë edhe flasim apet, ju që keni more medikamente, pra, ku që keni në kontrol tjetër herë, a kam ju vjetë një ku që keni bo, edhe a kam ju afek medikamente. Veç keni me po, nuk ju tham tjetër gjallë. Konsumimin ose përdorimin e këtyre përbërzve që i përzim, e bani kështu. Gjdo mëngjes, barkun bosh, esull. Esull, e pini, krejt këtë mos shka e përzim. Para se me hongër kur gjo, para se me pi pranë barkun bosh. Në bromja, njejten, mos, qaj kemi përgadi qështu. Sin mëngjes pranë, esull, para se me shku me flajt, pra, po ashtu e përzini këta përverset, se bashku edhe i pini. Keni me pa pra, motrat e dashura edhe vlazen, që shkini me një vetën ju, edhe qësh ka më ndryshu trupi juaj për të mirë o fjalla, se për të keq nuk pësoj as një herë, so për veti ashtu dhe për juve, kështu që gjithmonë thot neri për efektet a recetat mija, provoni edhe bindeni vetë, kështu që bindeni vetë në basi që ta provoni, pra gjdo dit e përdorni, pra mëngjes ecull edhe mbrëmje para se me shku me flejt. E shifni, si kurse për shkririn e dhjomit, keni me pa matë në këtë pjesën e belit, edhe shifni, sa keni më hup kila, pra, keni me shkri dhjomen, që shkam ju ndimu juve që keni probleme me qarkullimin e gjakut, pra me arterit, zemrës e me krejt, me veshke, më shkrijet, kolesterale krejt,
Tash me një rani për men, unë për thëmë për gjithësi, për krejtë është fantastike. Nëse provoni, bindeni vetë pro për efektin e kësaj recete natyrale, pa asnje përbërës që të bëndi qka keq, ose është ansorë për shëndetin tonë, përveç pozitiv, po ansorë nuk ka shonsa. Kështu që, deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit, ju themë, miru po fshimë.